do ta sqarojmë të gjithë. E para, sa i përket kërkesës së më shumë se 35, 36 deputetëve të opozitës për shkarkimin e Kryetarit të Kuvendit. Zoti Këlliçi e ju të nderuar anëtarë të Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike e të tjerë të mbetur këtu. Neni 114, pika 4 e Rregullores e ka sqaruar, votohet kërkesa. Nuk ka raportet janë relacione shoqëruese mbi bazën e arsyetimeve të elaboruara përgjatë diskutimeve të frytshme në Këshillin e Legjislacionit. Bazuar në nenin 60, pika 1, votimi bëhet i fshehtë sa herë që bëhet fjalë për persona. Nuk ka pasur një kërkesë, edhe nuk u përmend këtu, të depozituar nga ana juaj përpara për mënyrën e votimit, se mund të kishit kërkuar të bëhej edhe me fletë votimi, e për pasojë, sqaroni dhe kryetarin e partisë tuaj, mos dali në televizor t'ia fusi kot, siç e bën zakon. Jo votohet raport, ej, votohet vetëm kërkesa për shkarkim. A, dezertimin tuaj që u mbush mali plot me rrush edhe na polli një vetëm 10 vota në favor, 10 vota në favor të kërkesës për shkarkim, shkoni mblidhni grupin parlamentar, gjeni ku ju kanë shkuar votat, nuk kanë ardhur këtej nga ne, po nuk dihet ku kanë ikur, siç ndodh raste këtu, që personat janë shpallur në kërkim, nuk dihet dhe kanë ikur në drejtim të paditur. Na vjen keq që keni humbur edhe 26 nga firmëtarët, nuk kanë votuar për kërkesën tuaj, po ky nuk është faji jonë. Pra, erdhët me 36 veta, sot dolët me 10. Po të vini edhe një herë tjetër, s'di si dilni. Këtu mbyllet diskutimi për pjesën e parë. Sa i përket çështjes, zoti kryetar, po kërkoj edhe një 3 minutësh tjetër për shkak të kërkesës dhe e tha zoti Këlliçi, dua thjesht ta riafirmoj. E para ka të bëjë me minutazhin, natyrshëm ne kemi pas një diskutim në konferencë të kryetarëve, shqetësimi që u ngrit këtu edhe për dy pika të rendit të ditës që mbartin një rëndësi sa i përket agjendës politike të opozitës dhe unë e respektoj agjendën tuaj politike, e kam thënë dhe në konferencë të kryetarëve, kolegë, keni dy çështje të cilat për ju kanë një rëndësi, hajde të flasim, të diskutojmë se si mund ta përqasim agjendën e ditës sotme në mënyrë që dhe ato dy pika të marrin vëmendjen e duhur. Por nuk kemi pasur dakordësi në atë diskutim, në kuptimin jo se kam ardhur me propozimin që të vinë pika ju e dini fare mirë që kjo duhet të vijë me shkrim, duhet të vijë përpara, gjë që dikush nga ju duhet ta ndjeki si procedurë parlamentare që të gjërat të vinë verba volant scriptum manent. Pra duhet të vini me letra, jo kështu çohet njëri këtu në mëngjes, thotë ore ta mund ta bëjmë këtu. Megjithatë, mendoj që përgjatë zhvillimit të seancës, për shkak se kemi një pikë të rendit ditës tani që e kemi dakordësuar dhe duhet të fillojmë me të, bashkë me zotin Këlliçi të ulemi dhe të gjejmë një moment kur ta, le të themi, ta diskutojmë në mënyrë që të kemi dakordësinë. Sa i përket minutazhit, tërhiqemi nga kërkesa jonë për 90 minuta, rikthehemi në atë 150 minuta që ka qenë kërkesa e grupit parlamentar të Partisë Demokratike me kushtin që të ruhen folsat që janë depozituar deri më tani dhe koha e përcaktuar deri më tani për sa folsa. E fundit, për shkak të nevojës që ka Kuvendi, zoti kryetar i Kuvendit, bazuar në nenin 31.2, 24 orë përpara fillimit të seancës, ju kam depozituar një kërkesë për ndryshim të rendit ditës me qëllim që në rendin e ditës së seancës plenare datës 30.10.2025 të përfshihet projektvendimi për zgjedhjen e kryetarit të Komisionit Rregullator të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, si dhe katër projektvendimet për zgjedhjen e anëtarit të Komisionit Rregullator të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Besoj që ka dakordësi, sepse ka një dakordësi për zgjedhjen, në mënyrë që t'i japim mundësi këtyre institucioneve të ngrihet. Projektvendimi për një shtesë vendimin 27.10.2025 për ngritjen e Komisionit të Posaçëm Parlamentar për realizimin e reformës zgjedhore, projektvendimin për një shtesë në ngritjen e Komisionit të Posaçëm Parlamentar për Reformën Administrative Territoriale në Republikën e Shqipërisë dhe po ashtu kemi kërkuar, po me një kërkesë tjetër, edhe kjo e bazuar në Rregullore, 24 orë para, neni 31, pika 2, në mënyrë që të përfshijmë në diskutim edhe në votim edhe rezolutën mbi raportin për veprimtarinë e Bankës së Shqipërisë dhe për të lehtësuar kohën kemi kërkuar heqjen e një projektligji, i cili pret, nuk ka nevojë për memorandumin e mirëkuptimit në kontrollin shtetëror në rajonin e Mesdheut Portual. Kështu që përfshirja e kësaj dhe heqja, në kuptimin nuk pret kohë, prek kohën e debatit. Kam parë që edhe kolegët e Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike kanë depozituar folësit për raportin për bankën, kështu që kërkoj që të hidhen në votim të gjitha këto kërkesa. Faleminderit!